Unë jam edhe një farë në drusje e rregull. Këto jam marrë. E kom lexu që aty edhe Skënderbeu që ato që është e trash, po, krejt. Edhe jem dalje bull kom kajt. Për Skënderbeu tha se a ke menu që bas 500 vjetë e kanë dikush për typës. Edhe fola edhe kajta për të. Po vallahi. E maj të kryt, edhe ty të komatit të kryt. Po duhet na bol valla. Jo për interes, po për ven, për krejt, për tmerrimet që i kom përjetu të në jetën. Ej, Serbie, Allah, që ka pas familja jeme, që që më rritur në... E, që, Vjerzit nuk po di. Dhuratën qikës, diçka i kom. Oh.